Traditës së djeshme me rastin e Kurban Bajramit me ndimin e ardhur nga Miniu i Gjermanisë, banorëve të fshatit Maltërnoc është thërur një lopë për kurban, dhe është shpërndar dje banorëve të po këtij fshati. Një ndim e ardhur nga Miniu i Gjermanisë ka gëzuar dje banorët e fshatit Maltërnoc për festën e madhe të Kurban Bajramit. 6 lopë dhe 2 dele janë siguruar nga xhamia e shqiptarve të Minihut, ndërsa mishi i një lope të therur për kurban u është shpërndar dje banorve të Maltërnocit. Lopët tjera dhe dele do të therën nesër dhe mishi tyre do të shpërndahet në fshatra tjera të komunës së Bujanocit, thot koordinatori i këtij projekti Ria Demiri. Duke shtuar se kjo është hera e tretë që kjo xhami që të bën shqiptarët e Luginës së Preshevës, Kosovës e Maqedonisë siguron kafsh për kurban me rastin e kësaj feste të madhe të Islamit. Xhamati i xhamisë së Minhenit, xhamisë Balkan, edhe këtë herë, edhe këtë vit, para grumbullimin e mjeteve materiali që e ka bërë për thjerrjen e kurbaneve, i kanë dërguar këtu tek ne, dhe sot pra jemi këtu në fshatin Maltërnoc, ku kemi sjellur një lopë për të thjerrur për kurban për banorët e këtij fshati. Banorët e fshatit e kanë mirëpritur këtë aksion dhe kanë falënderuar donatorin. Me vërtet na ka gëzu këtë ditë festës, ditë bajrami. Është fshat shumë i varfën, është fshat që pak e njofin në komunat tjera në përgjësi që i njofin fshatnat. Është një moment shumë i qilum, edhe shumë është një mundësi e mirë kja që ka ndodhë njëherë më shpërnda në vend, në fshat, që ka arrit kja lopë. Shumë e faleminderojmë ata persona, ata organizatorë që kanë marrë pjesë. Kurban Bajrami është fest fetare që festohet nga të gjithë besimtarët e konfesionit islam në tërë botën. Kjo fest karakterizohet me solidaritet, afërsi dhe humanitet mes të besimtarve. Për këtë fest muslimanët që kanë mundësi financiare filiojnë kafshët në emër të Allahut dhe një pjesë nga mishi i tyre u adhurojnë të varfërve.